Thuaj se të gjithë ka një problem shëndetësor dhe presin për një vizit tek mjeku specialist. Shpesh qëndrojnë gjatë pas kangjëllave. Po të që do të marim shërbimi normale që do të rrë, se mi qëfar bëjmë. Një prej bluzave të bardha në hyrje duhet i ftoj të futa mbrenda. Kjo është poliklinika numër 3 në Tiranë dhe vetëm situata me të cilën përballen qytetarët jashtë saj, pasi në mjediset e brendshme nuk na u lejua të futeshim. Karat, dhe po presim. Me rekomandim nga Kamza, kemi jartu, kemi kontaktu me doktoreshën me telefon dhe po presim. Tiroidiat edhe diabeti. Njëherë 6 muaj, po tani ka marru se jam me urgjensë, se më ka marru gjysmën e kokës. Në hyrje janë publikuar rregullat e qarta, por me sa duket nga pamjet, janë vendosur vetëm për t'u lexuar dhe jo për t'u zbatuar. Distancat në të shumtën e rasteve i zëvendësojnë grumbullimet. Ndërsa mbajtja e një maske, duket se nuk është më detyrim për të futur në qendrën shëndetësore. Tjetër situat, gjetëm në qendrën e specialiteteve numër 1. Këtu marrin shërbim 370.000 banor, por në oborë nuk ka njerëz. Në korridore është qetësi, ndërsa në kabinete, mjekët i kryejnë vizitat me radhë. Drejtori Ilir Draçi na tregon se si po funksionojnë në këto kohë të vështira. Kishim 5 raste me temperaturë me gjëja, ato shenjat që parafronim me këtë, me njëherë u lidhëm me epidemiologët tanë, u morën tamponët, i vetë karantinuam ditë repunojnës, me rregullat disfektime, për fatë të mirë të gjithë donë negativ. Edhe punojësit, edhe 5 të smurët, që u dyshuan, asnjë ditë se kemi ndërprerë punën, të gjitha kabinetet kanë funksionuar, mjekët tanë specialistë komunikojnë me pacientët e tyre. Qoftë nëpërmjet mjekut familjes, qoftë nëpërmjet kartelave që kanë dhe që i kanë pacientët e tyre dhe u japin zgjidhje në dorë. Asnjë sëmurë dhe asnjë analizë nuk merret pa bërë, po qytetarët i bëjnë një thirrje. Të dëgjojnë ekspertët, të dëgjojnë e mjekët. Virusi është akoma në përkëmb. Mesatarisht në një ditë normale sipas bluzave të bardha, në këtë qendër shëndetësore kryen rreth 350 vizita dhe ekzaminime, ndërsa një ditë më parë kjo shifër është reduktuar në rreth 250.